Në lohëm nga policia e malit zi, policia jonë më lenë me kalu pa asë një lësë qarimit, aty më nëlojnë, pa lanë spegimi asë kërgja, majnë kontrolën në qantën në teme që kishe, me marrën më makinë policisë, më qonë policinë e ulcinit, policia në zyret e malit zi, me jep një telefon celular, mas i bisedun ma për para ta, ma atë person pushisht atë nëjë telefonit, dhe mu me thëtë në gjuhën Shqipe, telefonusi që i arrestum, sepse me datën 15 tëtor, 2019, në Tresh, ke qu flamurin kombëtar shqiptar. Nesërmen në gjykatë që a jep vendimin 10 ditë burg, sepse është rast i përsëritur. Pra, nuk di se si mundi vetë emri rast i përsëritur me 16 nanor që dënohëm festën i krajës, pa drejtësisht, ktheher mrapa me 15 tëtor, po 2019, në festën e përnosës e bursit e gjerës kastrihot e skatërdoqë. Si duhet mërojmë ne flamurin komtar, mirë mu, pa flamurin komtar, dënohëm për flamur, në këtë sejftoftit me none, ju veci për në anizjoni, se si mundet një njëri në këtë mosh, me fjetë pas një mloje. Bane takimin e mini Shengenit, të shi sfundi mini Shengenit Balkanik. Me qëfar flamurit da me shku? Me këtë flamurit që të pëtë denot.